shumë për faqë. Njerë pranimi i kësaj ftese, më pastaj përgatitjet e së njëjtës, e fundja, mbrëmja e së martës, dhe sot, mbrëmja dita e së mërkurës, fiks pas të martës, pa fund diskutime. Në rrjetet sociale ka dhe shumë postime të cilat e ndejan në atë euforin, faktikisht, e koncerti do të mbahet sonte. Me shumë postime në rrjetet sociale, me shumë video ku Dua Lipa interpreton dhe me të vërtetë me një mbrëmje shumë të bukur. Një mbrëmje shumë të bukur dhe pikun ka me gjithë më shumë. Edhe Struga, edhe Durrësi, edhe Rioja, edhe Kosova, Prishtina, e po biro diçka ka me ti. Smunat. Kush ka qenë atje? Aknaq. Shkojmë me shumë. Rruga e cila të shtëpia e parku i Gërmis ishte pothuajse e bllokuar nga veturat dhe nga qytetarët që ja kishin mësyrë në këmbë Gërmis, ku edhe do të mbaje live koncerti shumë pritur i këngëtares Dua Lipa. Ashtu siç kishin njoftuar organizatorët, kalimi me veturë ishte i lejuar vetëm deri tek hyrja e parkut të Gërmis, ndërsa për të arritur deri te hapësira e rezervuar për koncert, të gjithë u detyruan të ecnin në këmbë. Siguria ishte më madhe se asnjëherë më parë, për të cilën nuk përkujdesen policia e Kosovës, por edhe rreth 150 veta nga kompania sigurimit e kontraktuar nga organizatorët. Nuk u desh shumë kohë dhe hapësira e rezervuar për live koncertin e Duas pothuajse u mbush nga të rinj dhe të reja, por edhe nga grup mosha të ndryshme, të cilët kishin ardhur anën ban Kosovës, nga Shqipëria, Maqedonia e po ashtu edhe bashkëdhetar nga vende të ndryshme të Evropës. Mbrëmja filloi me DJ Gamble, për të vazhduar më pas me Lyrical Sun dhe me MC Creation, të cilët me performancën e tyre të mrekullueshme arritën ta mbajnë të ndezur publikun me hit këngët e tyre. Vetëm për hip-hop, hip-hop, vetëm për ti. Vetëm për ti. Të këndoj, këndoj, vetëm për ti. Jema në like it, jam e sveqëm. Hip-hop jom Nike, hip-hop zvon. Se Tyson si Mikey, po këtë këtë gjalli tekstin. Poison like Ivy, ka druan bicikletin. Ora 22:30 dhe në skenë ngjitet tylli për të cilin ishin mbledhur të gjithë, Dua Lipa, e cila me shumë thjeshtësi përshëndeti dhe falendroi të gjithë të pranishmit. Po do mas parim ju falënderoj të gjithëve që keni ardhur sonte. Shumë e mia, e gjithë realitet. Shëdeni 100% biletave shkojnë për bamirësi Sunny Hill Foundation. Dhe ju pjesën e ju i përmendimur i rinë e Prishtinës për arte edhe për kulturë edhe për shumë sene tjera edhe... Duke cekur që është krenare që është shqiptare, Dua Lipa po ashtu e emocionuar, u shpese akoma nuk po u beson të syve atë që farë po shifte. Që kjo moment bën shumë krenare që jam shqiptare. Arona, që kështë të thunë? Alo, që më besi. Performanca e saj, e cila po shoqëroi live nga bendi i saj, arriti ta elektrizoi publikun, të cilët kohë pas kohe i bashkoheshin në këndim.
përveç këngëve të saj hit si Be The One, Last Dance, Hotter Than Hell, Dua, ekskluzivisht për publikun kosovar, performoi edhe këngë të papublikuara të albumit të saj të ri, i cili do të publikohet në fillim të vitit 2017. Dua is my first name and Leaf is my surname. Nëse e dini, që u të më krani me mu. Ashtë një kanë që ka shumë dhe me thonje për mu. Shtrënga ta mbulon që të jetën të. Në të frekë sonatën të. Pjesa më emocionuese ishte kur ajo filloi të këndoj këngën Besonet Jill, këngë kjo e rock-grupit legendar Oda, vokalistit të cilit ishte baba i Duas, Duga Gjinlipa. Pas pak qastësh, Dua fton Dugin në skenë, ku babe Bi emocionojnë publikun me këtë performancë. Prishtin! Një parvok të i vesa, apo nërthni? Koncerti përfundoi pak para mesnatë, ndërsa këngëtarja Dua Lipa premtoi publikun se do të ishte aty për ta përsëri në të ardhmen. Koncerti u organizua nga Republika dhe nga Sunny Hill Foundation, i përkrahur edhe nga Komuna e Prishtinës. Pastë